Mirë, sot është një qershor, është e hënë, unë jam Reza Xhaxhiu, si zakonisht, do të qëndrojmë së bashku për rreth 50 minuta në këtë emision të parë në të kësaj dite të parë të javës. Për çfarë do të flasim sot? Sot do të flasim për një temë që e kam për qef, e kam gjan, sepse bëhet fjalë për atë që ne i quajmë qeverisje vendore, qeverisja ku ne duhet përplasim kokën për çdo hall që kemi dhe që duhet trokasim, sepse njësi bashkiake është porta e parë ku juve, unë, të gjithë njerëzit që po më rrethojnë trokasin për çdo arsye. Por me këtë do ta ndaj bisedën. Do doja fillimisht përpara se të kaloja në blogun e parë informativ, ti thoja mi mbrëma shpëtim Camit, në i cili është kryetari i njësisë bashkiake numër 1, mi mbrëma kryetar, edhe Aralamb Zervës, nipit i kolonelit famshëm Zerva. Gabim e ke. A, nuk ke lidhje me kolonel Zervën? As një lidhje. A, okej. Okay. Nga vjen Zerva juaj? Nga lungjëria, den babanden, këtu e 500 vjet para. Zerva, po Zerva Greku nuk ka lidhje. Ka Zerva në Dropull, ka Zerva në Korç, ka Zerva në Janin, kështu që s'ka asnjë lidhje fare. Edhe e patjetër e kuptoj. Okej. Okay. Shikoni çfarë ndodh me njësitë tona bashkiake. Sa janë 11? 11. Okej. Okay. Sa ne themi njësi bashkiake, mendja na shkon për një herë se detyrimisht duhet të vemi dhe të marim një certifikat lindje, vdekje, familjarje, apo një vërtetim se banojmë këtu, apo në atje. Ky është perceptimi që unë kam pasur për njësinë bashkiake numër 5, aty ku unë banoj, në mezonjën Seitaj, por kur mora pjesë në një aktivitet pak ditë më parë, të një njësie bashkiake, dhe saksis njësie bashkiake numër 1, pash që një njësie bashkiake nuk është vetëm një njësie bashkiake e zakonshme, por është një qeveri e mirë, madje një qeveri, do thoja unë, pse jo, herajës dhe perëndimore. Ne do të flasim sot për një nga njësitë bashkiake, për njësinë bashkiake që drejton në Zoti Shpëtim Cami. Ajo është njësia bashkiake numër 1 që kap Alidemin, Shkozën edhe të tjera, por do t'i rikthehem bisedës sepse si zakonisht do të jetë një vështrim të shpejtë informacioneve kryesore të kësaj të hëne të datës së 1 qershor festës së gjithë fëmijëve. Apropo, juve bë sot në një festë njësi bashkiake për fëmijët? Po si mund të ndodhte ndryshe? Si mund të kalonte një festë pa e bërë juve? E promovuan rritin ton social. Okej, okej, do t'i kthehemi edhe kësaj. Fillimisht do shkojmë në Korç ku në ditën e fëmijëve vjen historia trishte, një 10 vjeçare nga qyteti Veri Lindor, e cila dhunohet nga ëma dhe nuk lejohet të shkojë në shkollë dhe detyrohet të lypë në rrugë. Denoncimi ka ardhur pas ndihmës nga një qendër komunitare ku hidhen dyshime që emitura më herët mund të jetë abuzuar edhe seksualisht me një djalë pamjet që jeni duke ndjekur, i takojnë pikërisht ambientit për cilin jam duke folur. Kalojmë në festimet e një qershorit në ditën ndërkombëtare të fëmijëve. Nxënësit e shkollave 9 vjeçare, njëra prej cilës po shfaqet në këto momente në ekranet tuaja, kanë organizuar një fest të vërtetë në pavionin e pediatrisë për vogëlushët me sëmundje në gjak. Në fakt nuk është shkollë, por janë ambientet e pediatrisë festës ju bashkua dhe ministrja e arsimit, zonja Lindita Nikola. Hidhemi në politikë, Partia Demokratike ka vendosur të tërheqë nga gara kandidatin e saj për Bashkinë e Kërcyerës Gentian Muhameti 20 ditë para zhvillimit të zgjedhjeve lokale. Kreu i PD-s Lulzim Basha ka depozituar në Komisionin Qendror Zgjedhor kërkesën për çregjistrimin e kandidatit. Shkak është mos verifikimi pastërtisë figurës sipas kritereve të vendosura prej kryetarit në lidhje me rekordet kriminale. Kreu i opozitës ka deklaruar më herët se Partia Demokratike është më e rëndësishme se për Partinë Demokratike është më e rëndësishme pastërtia e figurës së kandidatit. Shkojmë tani në Ministrinë e Çështjeve Sociale ku Blendi Klosi është prezantuar si kreu i kësaj ministrie, ajo prezantua nga pararësi i tij në këtë detyrë Erjon Verlia, i cili uroi Klosin për sukseset më tejshme në rrugën e reformave. Nga ana tjetër Klosi tha se në fokusin e punës së tij do të jetë puna dhe punësimi i njerëzve, ndërsa duke uruar fitoren e Veliaj për garën në Bashkinë e Tiranës, ai garantoi bashkëpunimin mes ministrisë dhe pushtetit vendor. Ky ishte informacioni fundit në blokun e parë. Infonatën do ta lëm për në minutat që do të vini. Rikthehem me vrap bisedës me të ftuarit e mi. Për gjithë ata që sapo janë vendosur përpara ekranit, ju kujtoj se do ta ndaj këtë natë me Shpëtim Canin, kreun e njësisë bashkiake numër 1 dhe Aralamb Zervën, i cili është kryeredaktori i gazetës Tribuna. Shikoni, e veçanta fillon këtu. Nëse bashkia e madhe, ajo që drejtohet prej 4 vitesh nga Lulzim Basha dhe që është drejtuar në 3 mandate nga Zoti Rama, nuk arriti dot të bëjë një gazetë të sajnë,
javore, mujore, merin si da doni. Njësia bashkjake në një prej shumë kosh, ka këtë gazet. Ajo quhet tribuna qytetare. Ne do të flasim dhe për këtë. Madje do të ndaj bisedën me zotin Zerva, se çfarë është një, dhe pse shërben një gazet. Në morin e 10 gazetave, a ka ko, në një qytetari thjeshtë, njësis bashkjake të shpletoj. Por rezulton se pas ka ko, dhe ka 100 arsye. Në, mirë, për gjithë ata që nuk e din, njësia bashkjake në e zonës ku unë punoj, pra ke Alidemi, Shkoz Alidem, ka diku ke 52.000 banor, plus minus. Ka 16.000 familje, ka 400 hektar si përfaqe, 100 hektar i zë vetëm Alidemi si Alidem, ndërsa 300 të tjera ka nardhur mas 90-s, ca Dibran, ca Mirditor, ca Vlonjat, ca Shkodran, dhe kanë krijuar super lagjen e madhe që quhet njësia bashkjake në numër 1. Është një mini qytet, të mendosh 50.000 banorë, është një mini qytet, të themi nga këto qytetet tona në periferiket provincës sonë, të tipit, po pse jo Këlqyr përmet, është si të drejtosh një qytet. Nëse, dhe dojtë të pyes një, nëse mua nuk do të më bindë ky libër, juve keni botuar një libër, zoti Cami, më shuaj një kuriozitet. Në këtë moment që po kalon në shoqëria, a dukeni juve si një si bashkjake, si një surprizë më vete, si një rast sui generis? Pse e them këtë? Sepse unë i njoh një si bashkjake, fale edhe profesionin tim, po unë e thash edhe njëherë, njësia bashkjake për një shqiptar thot një certifikat, një vërtetim. Ndërsa kur unë lexova këtë librin tuaj, në pas që paska dhe një si bashkjake si puna juaj. Cili është sekreti? Sekreti quhet shpëtim Cami apo të themi disa rrethana të tjera? Le ta gjykoj dëgjuesi, lexuesi, më mirë se sa ta them unë. Ajo që unë dua të them këtë rast, më vjen mirë që gazeta jon e ka dhënë efektin, sepse informacioni që ju prezantuat ishte i sakt dhe i plot, që do të thotë ju keni marrë informacion për njësin bashkjake nëmër 1. E dyta, unë e kam konsideruar gjithmonë punën të lidhur me komunikimin dhe marrëdhënien me publikun. Këtu mendoj ka qenë çelësi edhe i botimit të gazetës Tribunën Qytetare, po dhe i botimit të këtij libri. Në këtë kuptim, nuk them që është surprizë, por është një proces normal i qeverisjes vendore dhe i komunikimit me publikun. Kjo ka lidhje, unë insistoj, zoti Cami, tek fakti që ju prej 13 vjetësh keni qenë kryetar këshilli në kryesi dhe më pas si kryetar njësisë numër 1, apo tek fakti që juve kjo prerje jeni dhe kështu do drejtoni çdo lloj njësie. I ra fati njësisë 1 sepse aty banoni, po. Po që të dyja janë të vërteta. Dhe më thënë, e para unë këtë prerje e kam patur, që u kam dalë për herë të parë në punë, ku kam bërë artikullin e parë në 86, një artikull që titulloi pasurohet baza materiale. Me kjo ka qenë, si thuash, edhe gjithë vizionomia e komunikimit dhe punës time në vite. Këtu tani kjo gjë u përforcua dhe për shkak të saj që ju sapo that, që unë kam 15 vite në këtë njësi bashkjake, nga të cilat 7 si kryetari i këshillit njësisë bashkiake, 4 si nën kryetar njësisë bashkiake dhe tani kryetar njësisë bashkiake. Unë kam kaluar të gjitha etapat e mundshme të drejtimit të një qeverisje vendore. Okej. Okay. Lami Zerva, një gazetë e njësisë bashkiake, cila do qoftë ajo është një lajm i radh, për hir të vërtetës. Jemi dakord këtu? Okej. Okay. Do doja të pyesja, kush e lexon gazetën tënde sepse ti je kryedaktori kësaj gazete dhe pse i duhet komunitetit një gazetë bashkjake ose njësisë bashkjake kur ka me 10 tituj të tjerë dhe i arrin koha të vitëri këtë titull jot? Tashi zoti shpëtim poli diçka. Unë do të kalojnë qikë më herët e kë ideja për këtë gazetë, i kërishë 8 vjetë më parë, në zoti shpëtim e ideoj një gazetë komunitare, për, sepse dhe atje bëri fushatë normalisht, edhe e vori në program që me marrin e detyrës nga zonja Lindet Nikola, e cila, që mund thomë që bashkë me zoti shpëtim, nëse zoti shpëtim e ideoj këtë gjatë fushatës, zoti shpëtim bashkë me zoti Lindita, atëherë,
e jetësua një gazetë të tillë. Dhe me Zotin Lanxhaku. Pikërisht, në atë kohë nuk isha redaktor, ishte Zoti Daniel Lanxhaku. Unë isha antar i stafit kolegjumit, që kolegjumi atje nuk ke redaksi. Edhe më njëherë ajo vendos u bë, u jetësua gazeta, filloi punën dhe efektin ne e pam që në fillim. Bile, madje do thom që muajt e parë gazeta dilte edhe dy herë në muaj. Aha. Ka shumë materiale sa për dalë dy herë në muaj? Po. Okay. Duke qenë një njësi bashkiake me një aktivitet, aha, jo vetëm thjesht aktivitetin që e përcakton ligji, okay, po një aktivitet edhe jashtë detyrime ligjore, me aktivitete të shumta me të tëra njësit që kishte me shkollat, me okay, institucionet tjera bërnda njësis, por edhe në marveshtet tjera me organizata dhe jo që ke vejtare. Zërra, kush e lexon gazetën tuaj? Gazetën tonë duhet parë këtu njëri. Është thjesht gazetë informative për komitetin e lagjës. Po, e njësis. Që do të unë që jam një komiteti tjetër së mundama? Jo, e lexon shumë mirë, sepse duke parë... Problemet janë pa ato, do thuashti. Në kuptimin e probleme janë njësit e kanë tre një lojë, por në kuptimin e dinamikës së aktivitetit dhe mëtarive, kjo gazet mbushet, lezohet, dhe nuk është vështirë për të ndjerë, jo ka i sa ndjevine, po edhe më shpesh, sepse ka një probleme të njësis bënda për bënda, sepse njësia tonë është njësit që shtrihet në një varkë qik të ngusht, edhe ka shumë stresat të ndryshme që banojnë në të. Kështu që problematikat e lagjes aty zën vend, por okay, gjitha, jo mbi gjitha, por zën vend edhe shumë problematika të tjera që marrveshje me do t'i kthehemi, po. Zoti Sami, më shoj një kuriozitet. Ju e keni drejtuar suksesshëm misin bashkiake numër 1 për faktin se keni drejtuar me dorë të fortë apo se ke patur mbështetjen edhe të 27 emrave të spikatur në me kolor bindjesh politike të ndryshme, por të përkushtuar për të shërbyer komunitetit dhe të zonës. Për hirë të vërtetës, është kjo e dyta. Ja. Ne kemi punuar në ekip, kemi bashkëpunuar shumë mirë me këshillin, dhe mbaj mend që në një leksion të hapur që kam bërë me disa studentë të Akademisë së Mbrojtjes, tema të gjithë stafi performuan para studentëve dhe tema ime ishte leadership në qervisin vendor. Ku manifestova filozofinë e drejtimit njësie bashkiake, jo me dorë të fortë, po duke drejtuar me ekip dhe me bashkëpunim me këshillin, cilën ne jemi organ që zbatojmë vendimet e këshillit. Mi po si e ke gjetur gjuhën, gjuhën edhe atij të PD-s, edhe atij të Partisë Republikane, sepse nisur nga Këshilli Bashkiak i Tiranës, ai i madhi, parlamenti, unë kam përshtypjen se kjo linjë vazhdon edhe në këto njësi. Jo, në qofë se respekton ato që t'ja në dhënë ndorë dhe këto që ke ndorë si kompetenca, ti ndanë me të gjitha ata të cilët janë aktorë në këto qeverisë vendore, si që janë këshilltarët, administrata, kolegët e tjerë, pra të gjitha aktorët bëhen pjesëmarës, zgjidhja është shumë e thjeshtë. Të gjithë bëhen pjesëmarës, po i bëre pjesëmarës, ata bëhen pjesëmarës. Zerva, po, kam një pyetje si kolegë. A ka pak kult individi në gazetën tënde për kryetarin? Unë thonë se po, bile. Se po të më thoje jo, do t'ja tregoja publikut që në çdo faqe të parë, ti faqos, në shokun mao. Bëj shaka. Kult individi te kjo gazetë për kryetarin është pikërisht vetë formatimi të gazetës edhe këtij libri që kemi tash. Okay. Po tash kosh është shumë pak prezent me artikuj kryetari në gazetën tonë. Je sigurt për këtë? E ke shumë rrallë. Në katër gazeta mund ta kesh dy herë, po. Një. Edhe një tjetër dy. Dy. Ajo nuk është e për kryetarin, lutem, ajo është aktivitet ndërkombëtar. Tre. Katër. Jo, është e dita, jo. Mimi, bëj shaka. Jo, jo, po ishte një pyetje mjekësore kjo, po. Kuti individi po e vënë në thojza, është fakti që ky e ka formatuar, e ka ideruar, e ka formatuar, e ndjek me përkushtim, si që ndjek detyrimet e tjera ligjore. Kjo është, bile kjo ka qenë ndihma me madhe për mua, që e duaj shumë të letë vazhdimin e këtë. Mund shtoja që gazeta është buletin informativ. Okay. Nuk është gazetë në kuptimin klasik të fjalës, gazetë që flet për gjithçka. Gazeta është raportuese. Gazeta del çdo muaj dhe gjë i pari që e merr gazetën, se pyetja juaj ditë për ditë ishte kush e lexon gazetën, po, i pari e lexon këshilltari i cili merr vendime në këshill për të parë se
Unë raportoj. Nuk raportoj në këshillë çdo 6 muaj, por raportoj në këshillë çdo muaj. Kjo është ajo Chelsea që ju that si ka është e mund që keni arritur të komunikoni me gjithë. Po njëso i raportoj çdo socialisti, çdo demokrati, çdo republikani apo çdo forcë tjetër, zgjidhja është e qartë. Po raportove çdo vendim që ata marrin e merr përgjigjen dhe bashkëpunim. Ai lexon kryetari njësisë bashkiake gazetën e vet? Sepse mua më kujtohet dikur, ose Doni nuk e lexonte Zhemin Xhiban, thoshte është ju e lexoni gazetën. Ua thash është një produkt grupi, pavarësisht se aty ka kryedaktor, zëvendës kryedaktor dhe staf. Gjithë materiali është materiali përgatitur nga stafi dhe kryedaktori. Është një material i cili shikohet nga të gjithë ne, po shikoj dhe unë s'ka të bëjmë informacion që ne informojmë këshillin dhe publikun. Pra nuk është themi mendim qytetar, por është informim para qytetarëve. Në këtë kuptim unë jam detyruar që çdo informacion ta lexoj, sepse duhet di si qytetari do ta pres. Alla, me e diti që jam bërë xheloz në Bashkinë e Madhe për gazetën tuaj? Jo, unë ke informacion që unë si ka unë si një si bashkiake me gazetë dhe ne gjithë kjo bashki 800 mijë ishe, nuk kemi arritur dot. Jo, xhelozi këtu në thonjë se mund të jetë, por e pashprehur. Kuptohet në komunikime të ndryshme. Gjithsesi unë këtë dëshiroj që të bëj xhelos që nesër ta bëjnë dhe ata. Nuk besoj se janë xhelos sepse gazetën që numrin e parë e kanë prezantuar tek Bashkia Tiranë, i kanë informuar që kjo gazetë del me vendim këshilli, i kanë informuar që kjo gazetë del me financim këshilli. A e financon këshilli këtë? E financon këshilli një sis bashkiak. Okej. Po çmimi 50 lekë të reja, ku shkon? Për treguar që ka një falas që është shkruar. Falas, po është bën sa për treguar kostin, motivuar koston. Okej. E shpëtim, un kam këtu impresionet e një studente të shkencave natyrës, e cila në ka zhvilluar së bashku me disa studentë të tjerë, një praktikë mësimore, 2 mujore pra në njësisë tuaj. Shikoni, çfarë thotë në faqen 49, prioritetet për punësimin e kësaj njësie janë shërbimi profesional i bazuar në merita dhe i menaxhuar mirë. Qëllimi i këtij prioriteti është që të rritet cilësia e ofrimit të shërbimeve që t'i ofrojë qytetarëve, punonjësit dhe nëpunësit ushtrojnë aktivitetin e tyre profesional në përputhje me ligjin dhe pa interes vetjak, apo favorizim me përgjegjësi të lartë duke ofruar kështu standarde të kënaqshme dhe të mirëpritura nga qytetarët. Më vjen çudi kur lexoj impresione të tilla. Pse insistojsh me tim? Sepse unë prapi i ngelem partizan vendimit që tek ne është krijuar ideja që njësitë bashkiake, ato ndërtesa dykashe brenda lagjeve, janë vetëm për një certifikatë. Ndoshta kështu janë të 10 njësitë e tjera, po jepi. Fakti është që duke qenë person i votuar, jo unë, po të 10 kryetarët e tjerë të njësive bashkiake, po dhe kolegët e mi para se ta merr ja unë këtë funksion, vjen para përgjegjësisë që shiko, ne të kemi dhënë votën. Okay. Ndërkohë kompetencat nuk kanë përputhje me përgjegjësinë politike që t'jep vota, për hir të vërtetës. Ligji është i tillë që ndoshta reforma kësaj radhe nuk e konsideroi, për faktin se përgjegjësia e marrë me votë nuk është e barabartë me përgjegjësinë e dhënë me ligj. Në këto kushte për të si do të jetë për ta zbutur pak këtë lloj mospërputhje, un kam angazhuar, themi, gjithë stafin në bashkëpunim me shoqërinë civile dhe me universitetet. Bashkëpunimi me universitetet ka dhënë një produkt që ka pas efekt shumë fisht. E para u kthye njësia bashkiake në një laborator praktikash mësimor të gjithë studentëve të universiteteve shtetërore dhe publike. Dhe e dyta, ata shërbenin, merrin informacionin e parë si shërbehet, fillojnë shërbenin vetë, por dhe na monitorojnë dhe ne. Ata kanë qenë monitoruesit më të mirë të shërbimit gjatë këtyre 2 vjetëve që kanë drejtuar njësinë bashkiake. Pra, edhe shikonin si shërbej, edhe shikonin mënyrën e organizimit dhe të funksionimit të njëse vendore, por dhe na monitoronin si shërbejmë ne. Dhe nuk ishte pak që çdo punonjës në njësinë bashkiake të kishte në krah 2 studentë që shikoheshin se si shërbejnë. Okej. Zoti Sami, kjo shkolla juaj e drejtimit të një njësie bashkiake, është thjesht shkolla juaj me Edin Cami, apo në... Pse insistoj? Sepse këta 10 të tjerët, miqtë tu dhe miqtë mi, nuk duan të bëjnë një njësi bashkiake kështu si që keni bërë juve, apo nuk munden? Tani, ca gjyra janë dhe në bazë të rrethanave. Sigurisht, ligjet t'jep detyrën e menaxhimit dhe të administrimit të një agjencie shërbimi, për hir të vërtetës. Ky është ligji. Dhe kolegët e mi janë përputhje me ligjin
gjykimin si e kanë bërë këtë gjë apo nuk e kanë bërë, gjykon votuesi. Ndërkohë unë fal eksperiencës akademike dhe doktorimin të fushën e leadershipit dhe shkenca politike ka dhënë mundësin të dalë jashtë i kuadrit të një administratorit thjesht shërbimi, por dhe të aplikoj dhe teorinë e bërë në universitet të aplikoj dhe një shërbim qytetar. Okay. Sa është stafi tribunës? Sa është stafi tribunës? Me 7 veta, janë të gjithë kryedaktori dhe pjesa tjetër janë nga stafi, nga njësit përshjake, komplet shefat e zyrave, seksioneve. Ta janë me rogë fikse, apo... Ska rogë. A, nuk ka rogë, e bëjnë në mënyrë vëzisare. Ska redaktori këtu ska rogë, asë një e ska rogë. A ka një qikë subjektivizem në gazetën tuaj? Po ti shtetojnë tërë artikujt, atje kuptojt, janë, është përvoja e administratës, e këshillit, e aktivitetet që bëjnë gjithë të ndej. Ka dhe problematika që... Pa tjetër që akoma se kanë marrë... Ja ke quar në njërë në zyrë jeta se itajt, nuk e di pse më është fiksuar jeta se itajt, sepse kam kryetaret një sistime. Ja ke quar në njërë në zyrë, ti thua shqiko si bëhet një gazet, ja. Normalisht... Asë shpëtimi, jo. Po shpesot që ka marrë. Sa gjelose duhet jetë marrë, e përshëndesim. Libri ka shkuar. Mirë, sigurisht. Shiko, duke qënë se njësia bashkjake është, të themi, porta e parë në kundërkasin qytetarë dhe komunikimit të tyre. Si keni arritur ju që të gjeni hapsira për të punuar më me efektivitet në kushtet e kompetencave të kufizuara që ligjvënësi ka përcaktuar me ligj për këto mini bashkitë? Pikisht të qëndon dhe konflikti që wasa po e thash për para, për faktin e mos përputhjes votës dhe përgjegjësive. Në këtë kuptim, unë edhe me kolege që kam punuar për para, eksperiencën 15 vjeçare, unë vazhdimisht e kam pas objekt diskutimi me kolegët që ne duhet të informojmë sa më shumë banorët se çfarë kemi ne detyrë sipas ligjit të bëjmë. Okay. Që se tek ne trokasin gjithë pa përjashtim. Të paktën, ne të jemi një zyrë e madhe informacioni. T'ju themi që këtë gjë e marrim përsipër të shërbim ne dhe këtë gjë tjetër të gjen te Bashkia e Tiranës, këtë tjetër tek qeveria, këtë në institucionet e tjera dhe këtë gjë ne kemi bërë. E kemi bërë nëpërmjet gazetës, e kemi bërë nëpërmjet komunikimit të përditshëm edhe me gjithë ato aktorë me të cilët ne kemi bashkëpunuar. Pse thua ti diku që misioni juaj për bërjen e gazetës ka qenë goxha më i lehtë se sa e mendonit? Pse? Pikërisht, domethënë kjo është një nga dukuritë që më kanë gjerë në mendje plotësisht. Kuptoj. Kur merr përsipër të bësh një gazetë, unë kam bënë gazeta të tjera. Po, e di. Ndoshta këtë vështirësi e kanë patur, po këtu një çik më duhet sepse ke krejt vullnetare. Dhe e mora me besim të plot, kuptonte se kisha zoti shpëtim me kemi punuar përpara. Bashkë, ja di vullnetin, ja di pasionin edhe për këtë gjë, dhe fillova gazetën. Më tej më lesua goxha puna. Pse? Sepse nisja bashkiake ka aktivitet. Si thashtë pak më para, ka shumë aktivitet. Nuk është përqendruar vetëm në aktivitetin, i thashtë brenda jurisdikcionit të vetë dhe ligjeve. Po ta lexoni në mendje, në përgjithësi, është një artikull kur kompetencat nuk janë problem për të shërbyer komunitetit. Bile, ky material është botuar një gazetë kombëtare. Para disa muaj. Kështu që duke patur një dinamik të madhe, një marrëveshje bashkëpunimi me shumë, jo vetëm brenda Shqipërisë, po edhe me komunat, me shqiptar, në Maqedoni, në Kosovë, me shumë organizata jo qeveritare, me shumë organizata të tjera humanitare, gjitha këto aktivitete mbushin gazetën. Dhe unë nuk keshaja kohën shumë, se s'ka material për të botuar për shumë këtë numër. Pra, shikon, bra. Zebra, zakonisht një redaktor i gazetës është gjithë një i guximshëm. A je ti i guximshëm? Besoj se po. Për të na dhënë këtë përgjigje që do të bëj tani? Okej. A je ti i lirë të kritikosh nga njërë kryetarin? Në gazetë për tjera? Po, pra, në gazetë. Shumë merë, në s'kemi kjenë një mundje për shumë gjera. Okej. Qo shme thënë, a marë kemi gjetur shumë shpet të bashkën. A boton ti kritikat lexuesve ose të banorve? Për shumëllu, unë jam banor i lagjes edhe duat bëj një kritik vike ty të rokas dhe them, kam një letër me kritika. E boton? Në qo se është problematik. Po, problematik. Pa tjetër botoj. Qo se problematik që ishë ben, jo vëtë personit, poj tërë komunitetit të njësis. Okej. Unë shofë që, zotit sami, aktiviteti njësis, ose më mirë, ta surprizojmë një qik, si është historia e apsirave të blerta në mini bashkin ku drejtoni? Keni goxha? Keni bërë përpjekje?
kemi bërë përpjekje në këtë pikë. Ky është vendimi kryetarit. Kërkoj qytetarët e lagjës Alidemi nuk mendojnë kështu. Po, gazetaria jon ka qenë sot me kameran e saj dhe shikoni se çfarë ka zbuluar. Ndjekim së bashku. Ambientet e gjelbërta e gjithnjë në pakësim, zvendësimi i parqeve të lodrave për fëmijët me pallate dhe zhurma për ndërtimin e këtyre të fundit janë kthyer në shqetësimin kryesor të komunitetit në lagjën Alidemi në kryeqytet. Panorët e kësaj lagje e shprehin mjaft të shqetësuar për degradimin e ambientit pranë banesave të tyre. Këta zaftuan tërë dynjan tani. Ne po vdesim nga zhurmat një, ne vdiqëm këtu, vdiqëm. U bë pallati atje, u shtua edhe një kata, dy kata më shumë. Tashi do na bëhet këtu. Një hapësirë të blerë nuk kemi. Nuk kemi ku të rrim, kemi kaq vite këtu, vetëm beton, beton, beton. Makina tashi do duhet të rrotullojmë për çefin e tyre, të rrotullojmë ti bëm nga të duan ata. Nga të duan pronarët e trualit, pronarët e Shqipërisë na u bën. Ku të rrim fëmia këta ishin, morën këndin e lojnave atje e bën pallat. Këtu palat që losnim fëmia, këtu palat, ku të vëmë ne, ku të mbytemi ne, a ka shtet apo s'ka shtet. Bashkia ndoshta është duke ikur dhe po lëshon leje, nuk e dim se ç'po bëhet. Thirrje banorët i bëjnë kryeministrit Rama dhe të gjithë kandidatëve për kreun e Bashkisë Tiranë në këto zgjedhje lokale. Në zgjidhjen e situatës për ndryshe si sot një banor, ata do të ngujohen. Të vitë shikoj këtu çfarë bëhet për komunitetin. Jemi të bllokuar komplet, na bllokuar rruga, na bllokuar pallati. Nuk kemi atë shkojnë. Na kanë marrë frymë kur ta kanë bllokuar posta pare. Prandaj i lutemi atyre të vinë na zgjidhin problemin. Në çështë nuk bëhet kjo, ne do marrim për masa të tjera me protest. Do bllokojmë rrugën, do gujohemi këtu me çadër, gjithsa të zgjidhet problemi. Një grup banorësh kanë protestuar me zitën e së dielës duke kërkuar vëmendje nga autoritetet për shqetësimet e paraqitura. Dhe të ndoshta pak gjëra kërkojnë banorët e Alidemit. Nuk e di këta gjaja ishte? Po, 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 te lagja ime dhe banorët si aty janë në sekuencë kanë kontaktuar mua gjatë gjithë ditës. Por ashtu si dhe ju tani, po dhe banorët është një moment për sqaruar që gjelbrimi nuk është kompetencë e njësisë bashkiake. Po. Dhe s'kam të them të pikë, por unë i këshillova banorët se ku duhet drejtoheshin. Tek bashkia e madhe. Tek bashkia e madhe, tek policia, tek inspektorati ndërtimor urbanistik kombëtar, që janë institucionet që verifikojnë nëse ka të drejtë të preken hapësirat apo nuk kanë drejt të preken hapësirat. Ne nuk e gjykojmë dot. Por shërbeva një bazë informacioni dhe u drejtimi se ku duhet shkojnë qytetarët, ndërkohë nga ana ime komunikohem me gjithë këto aktor. Meqenëse përmendë bashkinë e madhe kryetar, si ka qenë gjatë gjithë kësaj periudhe që ju e keni drejtuar njësinë tuaj bashkëpunimi me bashkinë e madhe? Bashkëpunimi ka qenë institucional në kuptimin që Bashkia Tiranë çdo muaj kërkon nga njësia bashkiake informacion mbi problematikat që ka njësia bashkiake. Çdo muaj kemi qenë korrekt në 24 muaj, kam 24 informacione, ne kemi bërë prezent Bashkisë Tiranë të gjitha problematikat që ka njësia bashkiake. Me gjelbrim, me kanalizime, me rrugë, me ujësjellës, me ndriçim, çdo problematik që banorët e sinë tek ne në mënyrë të përmbledhur, jo vetëm që e çojmë ditë pas dite, po në fund të muajit bëhet një përmbledhje dhe i shkon Bashkisë Tiranë me zyrtarisht informacioni se kush ka qenë problematikat. Ndërhyrja për zgjidhje i takon Bashkisë Tiranë. Ne jemi thih agjenci shërbimi. Ju kujtohet juve sa përqind e këtyre problematikave të 24 mujorshit është zgjidhur, të themi 5%, 10, 20? Shumë pak, përgjigja vjen e menjëhershme, nuk kemi fonde. Okay. Kjo është përgjigja që vjen në shumicën e rasteve, që ne nuk mund të japim zgjidhje se nuk kemi fonde. Ndërkohë, Bashkia Tiranë ka planifikuar në buxhetin e saj vjetor, investime në njësinë bashkiake nr. 1 dhe për 4 vitesh që un kam qenë kryetari i Bashkisë Tiranë dhe kryetari i njësisë bashkiake nr. 1 nuk ka investim të drejtë për drejtë. Për si fakti pas, se juve jeni si majt? Këtë ta thon ata. Po, mirë, okay, edhe ata do t'i pyese, do t'i kem nesër, po perceptimi jot apo? Perceptimi im është i tillë që komuniteti Rom ka njësia 1, komuniteti Rom ka njësia 4, komuniteti Rom ka njësia 8. Për njësin 4 dhe 8, njësi djata, 10 milion euro investime. Për njësin numër 1, as një euro. Zero. Qëllon dhe këshu, në Shqipëri jemi. E vetë nga gjë që mund të shtoj, thot një tjetër studente, në impresionet e saj që ka dhënë për njësin, është fakti se një institucion i tillë ecën kaq mirë, sepse përmban atë që quhet puna në grup, dhe tim.
skuadra. Dhe doja të pyes një, realisht juve punoni në grup, si njësi bashkjake, apo? Sa po kam marrë detyrën, gjëja parë që kam bërë, ose urdhri parë që kam dhënë, ka qenë urdhri i delegimit rreth 20 kompetencave varësve të mi, nën kryetares, përgjithësa sektoreve, apo përgjithësa zyrave, juriste, me qëllim që të shpërndahet përgjithësia dhe të gjithë marrin përgjithësi të plota për punën që bëjnë. Kjo gjë e krijon një ekip i cili, duke punuar në grup dhe duke konsultuar me njëri tjetrin për çdo gjë, fryma e grupit funksionon shumë mirë. Dhe duke një thirrje u bëra unë për të përfshirë në stafin e tribunës qytetare Falas, të gjithë ishin gatshëm për të bërë pjesë e stafit dhe për të kontribuar me informacione mujore që dhami mos ta kishte vështirë. Plus kësaj, çdo zyrë, sektor, njësia bashkiake e përditshme në rrjetet sociale. Pra informacioni për vëmendarinë e njësisë dhe për nevojat e qytetarëve dhe debati me qytetarët, jo vetëm gazetë, por qytetarët kanë bërë kritika publike në rrjetin ton social. Dhe kemi dhënë përgjigje po në rrjetin ton social për zgjidhjen e problemit. Këtë jesh antar i stafit tënd, kryetar Cami duhet të jesh me bindje të majta? Jo. Ja, nuk është atë. Okej. Mbledhjet e Këshillit Bashkiak të njësisë tuaj, ë, bëhen të hapura? Ë, gjithmonë janë të hapura. A vin njerëzit? Ë, në këtë pikë ka lëbër dëshëruar. Edhe i ftojmë. I bëni thirrje për shembull nxirrni në gazetën tuaj që në datën kaq është. Po po, një muaj para. Referojmë për mbledhjen që u bë, edhe... Si shpjegohet kjo indiferencë e qytetarit shqiptar? Për bashkinë e madhe, për njësitë bashkjake, për bashkinë e Kavajës, të Korçës, të Shkodrës... Mjesa informacionit i ka bërë njerëzit indiferent. Nëse unë në farmase kam bërë 6 dëgjesa publike, janë të pasqyruar edhe në gazetë dhe në rrjetet tona sociale dhe arrita të arris pak ndjeshmërinë qytetarëve njësisë nr. 1 dhe bashkëpunimin me shoqërinë civile përsërisë në shërbim të rritjes ndjeshmërisë qytetare problematikat dhe për të dalë zot shqetësimeve ditës që ata kanë. Zebra, juve e shpërndani tribunën vetëm në sipërfaqen e njësisë tuaj apo keni të drejtë ta çoni për shkak të njësia bashkake komshie? Po. E bëni këtë gjë? Para njëherë kjo, me njëherë sa futet në shtyp, del në internet. Okej. E dyta, marrin komplet brenda lagjes, po të gjithë aktorët e tjerë që janë personazhe në shkrimet tona, marrin nga gazetë. Sigurisht. Si shpërndahet në komunitet kjo? Si shpërndahet në komunitet? Në zyrat e njësisë bashkiake, për banorë që vinë, marrin në shërbim, jepni falas. Ndërkohë, ne kemi 20 ndërlisë me komunitetin. Të 20 ndërlisit marrin kopje gazete dhe i shpërndajnë se cilë në teritorin e ti. Okej. Unë jam një qytetar i thjesht i njësisë bashkjake nr. 1, kryetar Cami, dhe vi duat ju takoj juve. Kam një problem, një hall. E kam të kollajshme? Apo duhet kaloj 20 porta me 20 burokrat? Po, e vërteta është se... Në fillim prisja çdo ditë dhe pa kufi. Mirë, por kjo gjë ka dy efekte negative. E para e bën administratën e nxjerrë jashtë funksioni dhe parazite. E dyta e mëson qytetarin me kultin që vetëm kryetari e bën këtë gjë. Në këto kushte delegimi kompetencave dhe shpërndarja e pritjes qytetarëve tek punonjësit e tjerë të administratës, e para i vën punë administratën, e dyta mëson qytetarin që nuk është vetëm kryetari. Por gjithë kjo administrat për 27 vetash është shërbimin e ti. Dhe ai duhet ta përdori atë, se unë fizikisht nuk kam mundësi të u përgjigjem gjithë qytetarëve. Është normal. 27 veta sigurisht japin më shumë informacion dhe nëse një qytetar se kam bërë këtë rregull që në fillim, nuk merr shërbim, atij do t'i jepet përgjigje zyrtare me një formular mos krye shërbimi, ku i thuhet i nderuar qytetar, shërbimi yt nuk mund të kryhet për këtë arsye. Okay. Ju mund të ankoheni etj. Që se ka asë njësi tjetër. Mirë, kam 30 minuta që jam duke bashkëbiseduar me kryetarin njësish bashkjake nr. 1 Shpëtim Cami dhe kryetaktorin e tribuna qytetare Aralamb Zerva. Unë propozoj të bëjmë një pauzë të vogël, jo publicitare, por informative, sepse do të hidhemi tani në Infonat për të mësuar se çfarë ka ndodhur në vend, rajon dhe në botë. Do të veçoja këtu faktin se një emigrant i paligjen shqiptar që shiste drogë sintetike të llojit kristal met për të paguar borxhin që i kishte në një bande kontrabanduese
dhe i që kishte dërguar atë në Angli është burgosur nga policia vendës se më pas do të shkojmë në Itali ku partia kryeministrit në Matteo Renzi arriti të fitoj 5 nga 7 rajonet për zgjedhjet lokale. Këto dhe informacionet tjera në Infonat, sigla regjia. Një emigrant i palishëm shqiptar që shiste drogë sintetike të llojit kristal meth për të paguar borxhin që i kishte një bande kontrabanduese e që i kishte dërguar atë në Angli, është burgosur nga policia vendese. Shtetësi shqiptar është Karafil Paci, i cili kishte borxh plot 6000 pound këtyre trafikantëve të cilët e kishin sjell në Britaninë e Madhe. Pasi kishte mbritur në Angli në qershor të vitit 2014, ai ishte detyruar të paguante borxhin e tij, duke shitur drogë në rrugët e Londrës. Banda kriminale i kishte siguruar atij një makinë, dy telefona celular dhe një sasi të madhe droge sintetike për ta shitur. Por autoritetet policore angleze kanë arritur të zbulojnë aktivitetin e tij të palishëm, duke bërë të mundur edhe arrestimin e tij. Ish kryeministri Berisha hedh dyshime për fituesin e tenderit që do të realizoj projektin e parkut olimpik. Në një status në rritin social Facebook, Berisha tregon edhe një pies nga kalzimi që ka bërë KLSH në prokurori për këtë çështje. Edi Rama po rrit e gjoksin sot për ndërtimin e parkut olimpike 5 milion dolar që a i dha vetë për këtë qëllim Lindit e Nikolës. Këtë afer të re korruptive e denoncova në dy seanca parlamentare. Kështu nga 8 kompani që morën pjesë në tenderin për parkun olimpik, 7 me çmimin më të lirë skualifikohen dhe tenderin e fitoi çmimin më i lartë. Tenderin e fitoi kompania e Carapulit, mikut për kokë dhe për xhep të Edi Ramës. Në vend që Edi Rama të kërkoi ndjes për këtë vjedhje të fondeve publike, vetë mburret për këtë vjedhje. Çuditërisht, fituesi i tenderit është i njëjti ndërtues që fitoi dhe ndërtoi edhe kullën e korrupsionit, kullën falike në zemër të Korçës, duke fyer çdo korçar dhe Korçën e Bukur, e cila thuhet se i përket Carapulit, shkrua Berisha në Facebook. Gazeta austriake Der Standard i kushton vëmendje tensionimit të marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Greqisë kohët e fundit. Shqipëria dhe Greqia nuk janë duke kaluar një moment të mirë në marrëdhëniet e tyre dhe për shkak për këtë janë bërë kërkimet për naftën në detin jon, kështu thuhet në këtë shkrim. E përditshmja paralajmëron se Greqia mund të akmerret ndaj Shqipërisë nëse nuk i jap rrugë në këtë çështje. Sipas gazetës, Greqia do të bllokojë negociatat për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, negociata për të cilat Tirana synon të hapet në fund të vitit. Gazeta austriake shkruan se në lojë janë shumë gjëra, duke qenë se bëhet fjalë për rezerva të mëdha nafte. Për këtë arsye, sipas saj, tashmë Shqipëria nuk duhet të shqetësohet më për marrëdhëniet me Serbinë, por për ato me Greqinë. Kjo e fundit është e pakënaqshme me qeverinë shqiptare, jo vetëm për përplasjet për çështjen e naftës në detin jon, por edhe për çështjen Çame, pas emërimit të Shpëtimit Drizi si nën kryetar kuvendi. Partia e kryeministrit italian Matteo Renzi arriti të fitoi 5 nga 7 rajonet për zgjedhjet lokale që u mbajtën një ditë më parë në këtë vend. Sipas disa mediave ndërkombëtare, kjo mund të konsiderohet një disfat për partinë e Renzit, që nuk arriti të fitoi në rajonin e Liguries, ndërkohë që partitë populiste në këto zgjedhje kanë patur një rritje. Edhe pse partia e Renzit ka fituar 5 poste rajonale të cilat ishin kontestuar, sondazhet prodhuan disa rezultate dekurajuese për ish kryetarin e Bashkisë së Firenzës, i cili erdhi në pushtet me një plan për të luftuar ekonominë e tronditur të Italisë, si dhe të rinovonte sistemin e saj politik. Projekte treguan se partia e Renzit mori 22.6% të votave të përgjithshme në 7 rajone, ndërsa Lëvizja Pesyjet mori 19.6%, Liga e Veriut 12.9% të votave, ndërsa Forca Italia 10.3%. Umbja e Ligurjes tradicionalisht një bastion i politikës së majtë do të jetë shqetësuese për kandidatin Rafaela Pati e partisë kryeministrit Renzi, që umbi përballë Giovanni Lotti të Forca Italia së Berlusconit. Mirë, sa pëndoj kemi Infonat, i rikthejmë bisedës, si kunder e thash, jam duke biseduar me Shpëtim Camin Kreun, ose kryetarin njësisë bashkiake numër 1 dhe në Aralam Zervën, kryetaktorin, kolegun tim të tribuna në qytetar. I rikthejmë bisedës, shikoni, ne thamë edhe në fillim, drejtoni një mini qytet për i 52.000 banorësh, plus minush, po, më thoni, zotit Cami, se cila është problematika e zonës, dhe cili është shqetësimi numër 1 që kanë qytetarët e zonës suaj, pastaj numër 2 dhe numër 3. Shqetësimi numër 1 në zonën tonë, nëse unë do ta ndaja, siç e thatë ju, në një zonë urbane dhe në një zonë informale,
Në zonë urbane problematika janë ndriçimi, kanalizimet, gjelbrimi, siç e thanë ato qytetarët, këto janë problematika madhore. Nërsa tek zona informale, problem madhor është hipotekimi banesave të viteve para 90, problem madhor për ata banor dhe janë shumë, janë rreth 250 familje me këtë problem, është legalizimi banesave të ndërtuara pas vitit 90, pa falur pastaj për investimet që duke qenë zonë informale, s'ka rrugë, s'ka kanalizime, s'ka përpastrim plerash, nuk ka uzina, traktori, shpesh përdoret një fjalor, themi kabul, po në vërtet ashtu është, por ne kemi asnjë mundësi ndërhyrje, ndërkohë që është një gjak aty që gati për të rënë edhe nuk dihet çfarë pasojash mund të ketë, i ngritur disa herë ky shqetësim. Zona informale ka shumë, nuk mund të rëndis një emision si ky. Saktë. Dhe buxheti është, sa është buxheti vjetor që keni ju? Buxheti vjetor është vetëm pagat e personelit. A të mërshme, e di që bëhet mirë që shkrije një sit bashkjake me 0 lek buxhet që duhet. Okej, Zemra, ju e keni botuar një liber, unë kam këtu, që e tribune qytetare, një mundësi më shumë për të komunikuar me ju. Qëfar është kjo? To janë gazetat tuaja të mbledhura këtu, apo? Në fakt një është një liber, po këtu janë 57 gazeta, ndoshta jo gjithë materialet, po është komplet idea që ka përshuar gjithë këto 8 vjetë të gazetë të bëjnë qytetare. Si lindi kjo ide për të bërnë liber, se ndoshta është duket e thjesht në... Po sigurisht. Po është në praktik, jo është shumë e thjesht. Fakti që doli një ligjë për reformë të administrative territoriale, pak të mua më bëri të mendoj që nesë si do bëhet, a do vazhdoj kjo gazetë të funksionoj? Pse? Sepse pak në këshilli i njësisë bashkiake ikën, por duke lënë ato gazetat që dhe i tani kanë qënë, do jenë më të përgazetën për duart në biblioteka, në librari, nësa libri do tjetë. Pikërish, këtë përvoj, këtë histori të kësaj gazete, 8 vjeçare, me nduam të edhim pikërish në të libër. Edhe, jo më kotë bëm edhe një promovim qik disi masiv, që fëtuam nga të tëra shtresat, nga të tëra pushtetit vendor, pushtetit qëndror, partit politike, organizatat, jo që evita e këshumë e ratë, për të lëndi qka. Dhe ne të pak të në erdi mirë që u vlesua kjo përvoj, dhe dëshira jonë, pak të e njësi bashkjake, më mështon vetëm timja, është që një përvoj e tirë të shpërndajet nesër, qoftë njësia, se njësia nuk është zdojet njësi bashkjake, për dojet njësia administrative, një dajgjë. Komuniteti kjo është, funksion e do krye kjo, si mas digjit, do jenë po këto. A e ka nevojshme e nesër? E ka, për mendimin tonë, e ka. Do në avish shumë mirë që kjo të vazhdoj këtu ku është, po edhe në njësit e tjera administrative, ajtë më tepër në bashkite më dha. Dakord. Zoti kryetar, tre janë shtyllat kryesore mbi cilët ndërtohet aktiviteti i njësisë tuaj, shërbim, komunikim dhe informim qytetar. Cili nga këto ka prioritet më të madh? A mund të bëjnë këto veç me njëra tjetërën, për shumë në shërbimi pa komunikimi, shërbimi pa informimin? E para shërbimi, sigurisht përmirësimi i standardit shërbimit, ishte e para dhe unë këtë gjë e manifestova në ndryshim të themi të ambjenteve të punës dhe krijimin ambjenteve të punës ku vetë punojnë si në ratë parë dhe pastaj qytetarët kanë mundësi të marrin shërbim më të kulturuar dhe më të shpejt. Edhe me investimet të brëndshme që kemi bërë njësim bashkjake, ajtë sa kemi patur mundësi, ka qenë investimet që kanë përmirësuar shërbimin dhe kanë rritur shpejtësinë e shërbimit. Ndërkohë, informimi e ka shoqëruar shërbimin hap pas hapi, ditë pas dite, jo vetëm me rrjetet sociale, po siç e thamë dhe nërmjet gazetës tonë Tribuna Qytetare. Sigurisht, komunikimi është i përditshëm, të gjithë qytetar që vjen tek ne mbahet shënim, shënohet problemi që ka, ndihmohet si ta bëjë një kërkesë, ndihmohet si të bëjë një ankesë, ndihmohet pamërsisht se ankesa është dhe për ne, juristja jonë apo specialisti për informimin qytetar, që janë të parë që presin qytetarët, e këshillojnë qytetarin edhe si bëhet një ankesë. Mirë, do doja një përgjigje sinqertë, sepse më shpërshofje një sinqertë përgjigje, po këtu do insistoj, a ka prioritet në shërbim një qytetar që vjen ke ju që thotë unë kam votuar Majtas, në raport me një qytetar tjetër thotë unë kam bindje të djatha? Për që një sinqertë,
Qarë është në sportel, shërbimi është i barabartë për gjithë. Ha, pastaj më pas fillojnë. Pa, nëse unë kam mik Lambin apo Rezarin, ja bëj shërbimin, themi, pa fyër asë një person i cili ka ardhur tek ne për të marrë shërbim. Si ja bën ti telefonatave që të vinë nga Selia, makinë që i kujdes qytetarin X dhe Y? Po, i them do sot nuk nimoj dot, okay. Po do vish nesër në orë 9 dhe nesër në orë 9 shërbimin i ke gati. As do presësh rradhë gjë për gjë dhe merr shërbim. Okej. Okay. Një nga shtyllat tuaja në aktivitet ka qenë dhe bashkëpunimi me shoqërinë civile. Ku ka konsistuar kjo? Se si term është shumë i bukur, po puna është që ka diçka të prekshme? Ka të prekshme dhe të matshme. Ah, matshme dhe të ndjerë nga qytetarët, pra aq sa mundet një bashkëpunim me shoqërinë civile të japë efekt. Ky bashkëpunim ka filluar së pari me shoqatën ASAK, që është Shoqëria Shqiptare për gjitha moshat, me drejtuesin zonjën Mira Pirdeni. Filloi kjo me një aktivitet të përbashkët moshim aktiv në komunitete aktive, ku unë mora përsipër që të realizoj një komunitet aktiv për të realizuar një moshim aktiv. Kjo kishte të bënte me rritjen e kontakteve me shpinën e moshuarve tek njësia bashkiake numër 1, që do të thotë ne krijuam ndër të parë bibliotekën e njësisë e shtëpisë të moshuarve dhe po shikoni sot, biblioteka është moshur plot. Iniciatorët e parë për ta pasuruar bibliotekën ka qenë njësia bashkiake numër 1 dhe disa shoqata, stafi vetë njësisë bashkiake me librat që kishin në arkivën e shtëpisë tyre, i adhuruan shtëpisë të moshuarve. Pastaj me zonjën Pirdeni dhe shoqatën ASAK ne arritëm të bënim deri një konferencë ndërkombëtare ku problemet e moshimit t'i bënim probleme europiane. Saktë. Që do thotë ne u kthyem një aktor lobues për problematikat e moshimit në Shqipëri. Kemi së bashku, kemi moderuar një konferencë prej 8 orësh pa lëvizur nga vendi, duke dëgjuar me vëmendje, duke moderuar dhe aktivitetin me përfaqësues nga 14 shtete nga Europa. Cilët u kthyen pastaj në negociator të bashkëpunimit njësisë bashkiake numër 1 me njësi vendore në gjithë Europën. Një shoqatë e dytë që ka qenë pranë nesh është Act for Society, e cila ka kontribuar me për 250 familje në nevojë, kryesisht gra dhe fëmijë, më në nevojë, themi, me pako ushqimore, me lojra, me grupe artistike, me qëllim që të zbusi sado pak varfërinë dhe nevojat e komunitetit. Një shoqatë tjetër me cilën ne kemi bashkëpunuar ka qenë Save the Children, me cilën specialistë për të mbrojtjen e drejtëve të fëmijëve kemi bërë 40 rrugë të rrumullakta me pjesëmarrjen e aktorëve të tjerë shoqërisë civile për të dhënë mendime dhe për të kontribuar dhe kemi raste konkrete, së është vendi për të thënë njëri pas tjetrin, se si kemi kontribuar për të zgjidhur ato. Observatori për drejtën e fëmijëve një tjetër, shoqatat e rombe një bashkëpunim më vete, gjithë kjo gamë them që ka patur efekt edhe në komunitet. Ja, pra, kjo është një sianur bashkiake numër 1. Shikoni, ndoj që të besoj kryetar Camin, dhe doja t'ju pyesja nëse jeni duke kaluar një pleqëri të trishtuar në njësi bashkiake 4, 3, 5, bëni pasaportizimin ke njësi bashkiake 1, do të gjeni libra pa fund, do të gjeni aktivitete në për të kaluar një pleqëri më të bardhë, në po këshu edhe për, edhe nëse jeni ronë, hidhuni, pavarësisht se keni marrë disa miliona, ke njësia 4, 2, 3, shidhuni, ke njëshi, në fakt deri në 21 janë, në 21 qershor, po në 22, çfarë do të bëni? Atëherë kur 22, do të themi lam të mirë njësive bashkjake? Unë jam kredi qetë, do të jemi një qytetar i lirë, si që tha një nga folësit në promovim në libri, që në fakt e deklarova dhe si mbyllje mandati, pra i promovimi ishte jo vetëm ceremoni e promovimit lirë, por një ceremoni e mbylljes misionit njësive bashkjake dhe mandatit tim. Tha të gjithë e përfundojnë mandatin të hidhuruar, tha ky e përfundon tha me këngë e valle. Okej. Okay. Kam fushën akademike. Okej. Okay. Të jo të pakët që më merr jo pak energji, si ka nevojë për investim më tesh. Lami, po unë ku do të rokas në 22 qershor nëse do të kem një hall ke njësia numër 1? Zyra do të mbeten. Si dhe sot, zyra do të mbeten. Zyra do të mbeten patjetër. Zyra do të mbeten. Do të mbeten zyra dhe kush do të më shërbejë? Do të shërbejnë po ata punës janë aty. Po pa kryetarin. Po pa kryetarin, me një administrator që të varet nga bashkia Tirana. Po, është, aha. Tirana e madhe do të ketë 11 njësi bashkiake dhe 13 komuna. Pra do të ketë 24 njësi shërbimi në Tiranë. Mirë, po ai administratori do arritjet po kaq i zoti saç është një administratori nuk është i votuar.
dhe nuk e ka edhe për detyrë, themi, që të bëj të lobojë, të bashkëpunoj me shoqërinë civile, me universitetet, është jashtë përgjegjësisë së tij politike. Ai është i emëruar administrativisht, ka një kontratë pune, nuk kam kontratë pune. Kontrata ime është me votuesin, me qytetarin. Pra, kontrata do të jem më shumë jetim në 22 qershor në raport me njësinë time bashkiake. Ky është shqetësimi. Tani kanë dy kandidatë ose gjashtë kandidatë që janë në fushat për kryetarin e Bashkisë Tiranës, se le ta japin këtë përgjigje e t'ju thonë se si do jetë shërbimi pas 21 qershorit. Këti një ide si do t'jetë? Jo, më falë, Zari, po t'jetë një shpëtim tjetër, në do një si administratë, do jetë një dagjë. Po nuk besoj se është, mund t'jetë është i njëti, për shkak kontratës pra. Ata nuk kanë kontratë me qytetarin. Kontratë me qytetarin ka... Aja administratori ka kontratë me kryetarin e Bashkisë Tiranës. Dhe duhet bëjë detyra që ka të shkruar në rregullorin e punës. Ai nuk ka kontrat me votuesin. Me votuesin ka kryetari i Bashkisë Tiranës që duhet menaxhoj tashmë 24 njësi shërbimi në Tiranë. Eksperiment i guximshëm ky që bëri Parlamenti Shqiptar me këtë histori është realisht i guximshëm, mbetet për tu parë. Tirana besoj do të jetë do kërkoj shumë punë për ta përballuar nga sigurisht, po sigurisht. Imagjinoni një administrator që do të kujdeset për një territor prej 50 ca mijësh. Po. Okej, nice, gjithsesi. Do kemi kohë të flasim edhe për këto të rejat e pushtetit në lokal mbas 21 qershor se si po do të shkojë eksperimenti tipit. Ky varianti që është bërë është made in shqiptar apo kështu e ka dhe bota? Jo, Europa ka ndryshe. Europa ka të ndarë siç ishim ne. Siç ishim. Pra me njësi bashkiake, për shembull mund të marr jo shumë larg se Europa është pak larg, po mund të marr Shkupin. Qyteti Shkupit është organizuar si Tirana, me njësi bashkiake, me 10 komuna, por komunat në Shkup kanë kompetenca të barabarta me komunën e Gostivarit, të Strugës, Kumanovës, nërsa njësit bashkiake ishin shumë kufizuara. Okay. Kryetar, Camit, falenderoj fort, të ndjeva mirë në këtë bisedë. Falenderoj shumë dhe ju. Zoti Zerba që s'ke lidhje me kolonelin. Falenderoj fort. Faleminderit. Edhe suksese për tribunën. Faleminderit. E cila do të vazhdoi, thatë ju. Un jam në dispozicion të kujt do kryetari njësi administrative ose bashkiake voluntarisht për të vazhduar një provojë të tillë. Okej. Okay. Mirë, ne kemi mbritur në fund. Un ju falenderoj fort që ishit me mua. Dhe ju kujtoj se takimi i radhës do të jetë nesër në 22:30. Deri atëherë, kalofshi qet. Natë mirë.